Yjet në këtë natë, sonte po ndriçojnë më gjatë, ndizen si me një magji, një dëshirë, një energji, ti vrapon. I vetëm sonte ren, dhe pse rruga ty të trem, për një ndjenjë që të rrëmben, sepse koha pas nuk kthen, ti vrapon. Dhe kur zjarri kohës bosh të ka djegur se të sëndot, gjej pak forcë të ngrihesh prap, të vazhdosh të ecësh. Jo mos u ndal, jo mos shih pas, mos vono që të shkosh larg, merre veten nën kontroll, thuaj dielli do të shoh, do të desh, do të humbesh, do të zgjohesh kur të mundesh, sonte luaj si të jetë e fundit natë në këtë qytet. Nuk ka gjë në botë që ti nuk e bën dot sot, që nuk digjet në pasion, me një flakë që të verbon, mos ndalo. Lodhjen mos e ndjej, pra ti një shira tjetej, tempo i drite do të gjesh, tu e çastin ta rrëmbesh, ti vrapon. Dhe kur zjarri kohës bosh të ka djegur se të sëndot, gjej pak forcë të ngrihesh prap, të vazhdosh të ecësh. Jo mos u ndal, jo mos shih pas, mos vono që të shkosh larg, merre veten nën kontroll, thuaj dielli do të shoh, do të desh, do të humbesh, do të zgjohesh kur të mundesh, sonte luaj si të jetë e fundit natë në këtë qytet. Jo mos u ndal, merre veten nën kontroll, thuaj dielli do të shoh, do të desh, do të humbesh, do të zgjohesh kur të mundesh. Jo mos u ndal, mos vono gjatë, merre veten nën kontroll, thuaj dielli do të shoh, do të desh, do të humbesh, do të zgjohesh kur të mundesh, sonte luaj si të jetë e fundit natë në këtë qytet. Jo mos u ndal, merre veten nën kontroll, thuaj dielli do të shoh, do të desh, do të humbesh, do të zgjohesh kur të mundesh, sonte luaj si të jetë e fundit natë në këtë qytet. Faleminderit. Oh. Roan, urime dhe komplimenta për këtë performancë që sapo na solle. Të pam gjatë audicioneve me një material pop, ndërsa sonte na u paraqite me një material super rock. Faleminderit. Dhe për mendimin tim, që të dyja zhanret ti i përmbush plotësisht dhe na i sjell shumë bukur. Po ty vet, çfarë të pëlqen më shumë të këndosh? Ku je më shumë, tek rock apo tek pop? Unë jam më shumë te pop, te popi do me thënë, por mua më pëlqen rocku ta dëgjoj, sepse rocku për mendimin tim nuk është një muzikë që këndohet, është një muzikë që shpërthen. Bravo! Të uroj shumë sukses për karrierën tënde. Faleminderit. Roan, ishe fantastik. Shpërtheve. Zotrove skenën me jo vetëm me zërin, që padyshim është shumë, shumë i mirë, por me gjithë qenien tënde dhe kjo më pëlqeu shumë. Do të shërbej shumë më vonë. Lum. Faleminderit. Roan, e ke shtruar trasen kaq bukur në ardhmërinë tënde, unë uroj që. Nga një hobi, nga një pasion që e ke sepse mosha është e tillë, ta kthesh në një profesion dashurie dhe të lidhësh jetën me këtë profesion kaq të bukur, i dashur për ty, po i dashur për të gjithë. Muzika është superfuqi. Bravo. Faleminderit. Luan, ke edhe sot tregove si në fazën e parë që ke një personalitet të jashtëzakonshëm skenik, atë e tregon jo vetëm në vokal apo në zgjedhjet muzikore që bën që edhe kjo tregon një lloj inteligjence aq më tepër duke lidhur edhe me moshën që ke. E tha Goni, ti e ke shtruar tashmë atë rrugë me kalldrëm goxha të florinjtë. Bravo. Faleminderit. Ha more. Ja, të takohemi bashkë prapë. Takohemi bashkë prapë, s'ke nga shkon, ha? I kënaqur se shumë i kënaqur. Unë kam besim te gjykimi yt, edhe te ajo ndjesia që ti ke. Jam shumë i kënaqur me veten time radhë parë edhe pastaj me. Pastaj ju tjerët bëni çfarë doni. Po. Sukses. Faleminderit.